Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në energjinë e shkëlqyer të tetorit 2025. Ky muaj shënon një kohë fantastike në kalendarin astrologjik, ku fati dhe mundësit duken se po i ndjekin disa prej nesh hap pas hapi. Në këtë analizë të shkurtër do të hedhim dritë te 3 kampionët e tetorit. Zbuloni te 3 shenjat me fat dhe pse ju jeni vjet e këtij muaji dhe si do t'i shihni rezultatet e këtij fati në dashuri, financa dhe mirëqenie. 3 shenja që pritet të kenë fat të mirë dhe zhvillime pozitive në tetorin 2025 janë. 1. Peshorët, 23 shtator, 22 tetor. Për peshorët, tetori është muaji i tyre, duke sjellë energji të re, mundësi dhe fokus të veçantë në zhvillimin personal dhe marrëdhëniet. Dashuria më e favorizuara jeni ylli i muajit. Energjia e diellit dhe ndoshta e Afroditës në një pozicion të mirë ju bën tërheqës. Për beqarët, kjo është koha më e mirë e vitit për të bërë takime serioze. Flirtet kalojnë shpejt në lidhje me potencial të madh. Për çiftet, marrëdhënia rinovohet me romancë dhe mirëkuptim. Për çiftet, marrëdhënia do të jetë në qendër të vëmendjes. Meqense se kjo është koha juaj e ditëlindjes, do të ndjeni një dëshirë për të sjellë harmoni dhe balancë. Është një kohë e shkëlqyer për të rifreskuar lidhjen, për të bërë plane të përbashkëta afatgjata dhe për të rritur intimitetin. Për beqarët, keni shumë fat. Do të shkëlqeni me sharm dhe joshje. Takimet e reja do të jenë të shpeshta dhe ka shanse të larta që të lidhni një marrëdhënie serioze me dikë që ndan të njëjtat vlera me ju. Puna dhe paraja fati juaj vjen nga bashkëpunimet dhe aftësia për të negociuar. Prisni një rritje të lehtë të ardhurave, ose një marrëveshje fitimprurse. Megjithatë, duhet të vendosni kufi të qartë dhe të mos lejoni që problemet financiare të zgjidhen vetvetiu. Puna, kjo është një periudhë e shkëlqyer për të ndërmarrë nismë në karrierë. Aftësia juaj për të bashkëpunuar dhe për të zgjidhur konflikte do të vlerësohet lart nga eprorët. Mund të keni propozime për partneritete të reja, ose për të marrë një rol udhëheqës në një projekt. Paraja, përmirësim financiar i lidhur me punën ose me një bashkëpunim. Mund të fitoni para përmes aftësive tuaja negociuese. Megjithatë, duhet të jeni të kujdesshëm me shpenzimet e tepërta. Shëndeti. Energjia juaj fizike do të jetë e mirë. Por për shkak se jeni të përqendruar te marrëdhëniet dhe bashkëpunimet, mund të ndjeni stres mendor nga përpjekja për të kënaqur të gjithë. Fokusohuni te balanca dhe gjeni kohë për relaksim dhe meditim. Dietë e mirëqenie jeni plot energji, por duhet të synoni ekuilibrin. Fati i favorshëm ju ndihmon të merrni vendime të shëndetshme. Përqendrohuni në ushqime që mbështesin stabilitetin dhe në aktivitete që relaksojnë shpinën dhe veshkat, PSH noti yoga e lehtë. 2. Shigjetari, 22 nëntor, 21 dhjetor. Shigjetarët do të ndihen me fat në sektorin e karrierës dhe të qëllimeve afatgjata. Tetori sjell zgjerim, mundësi sociale dhe shpërblime për punën e bërë. Dashuria fati juaj në dashuri vjen nga mjedisi shoqëror dhe miqt. Ka mundësi për takime të reja interesante në evente apo përmes prezantimeve. Për çiftet, planet e përbashkëta afatgjata dhe udhëtimet janë shumë të favorizuara. Për çiftet, lidhja juaj do të bëhet më sociale dhe e fokusuar te miqt. Mund të kaloni më shumë kohë me njerëz që ju frymëzojnë si çift. Partneri juaj do të jetë një mbështetje e fortë për ambicjet tuaja. Për beqarët, keni fat të takoni dikë nëpërmjet rrjeteve sociale, eventeve ose miqve. Lidhja mund të zhvillohet nga një miqësi ose një interes i përbashkët për një qëllim më të madh. Kërkoni dikë që ju sfidon intelektualisht. Puna dhe paraja fitimet vijnë nga projektet në grup, rrjetëzimi dhe puna me organizata të mëdha. Përcaktoni prioritetet dhe mos e shpërdoroni energjinë për projekte pa perspektivë. Është koha për të investuar në idetë tuaja vizionare. Puna, kjo është periudha juaj më me fat për avancim në karrierë. Qëllimet afatgjata dhe ambicjet profesionale do të realizohen. Bëhuni të dukshëm, shprehni vizionin tuaj dhe pritni njohje. Një pozicion i ri, më i lartë ose një lavdërim publik janë shumë të mundshme. Paraja. Rrjedha e parave pritet të jetë pozitive, shpesh e lidhur me suksesin tuaj profesional ose një projekt të madh. Është koha e duhur për të investuar në imazhin tuaj profesional. Shëndeti, dietë e mirëqenie, më e favorizuara, ndiheni jashtëzakonisht optimist dhe me energji. Kujdesuni për veten duke filluar një regjim të ri që ju lejon të jeni aktiv. Këshill, zgjidhni sporte që përfshin lëvizjen dhe eksplorimin, PSH shëtitjet në natyrë, vrapimi. Energjia juaj është e lartë, por kujdes mos e lini pas dore gjumin për shkak të angazhimeve sociale apo profesionale. Bëni ushtrime fizike jashtë në natyrë për të ruajtur vitalitetin tuaj. 3. Britsjapi, 22 dhjetor, 19 janar. Për britsjapin, fati në tetor 2025 lidhet me shëndërimin, ndryshimet e thella personale dhe shërimin e brendshëm.
Kjo periudhë forcon atë emocionalisht dhe financiarisht. Dashuria lidhjet ekzistuese bëhen më serioze dhe zyrtare. Mund të ketë plane për fejes, martesë ose ndryshim statusi. Për shkak të fokusit të puna, duhet të bëni përpjekje të ndërgjegjshme për të lënë hapësirë edhe për partnerin. Beqarët mund të takojnë dikë me ndikim. Për çiftet, kjo është një kohë për thellësi emocionale. Do të shkëmbeni biseda të rëndësishme që mund të shërojnë çdo plagë të vjetër. Marrëdhënia juaj merr një dimension më serioz dhe më të angazhuar. Për beqarët, tërhiqni një partner të fuqishëm dhe të përkushtuar. Ka mundësi për një lidhje që fillon me një ndjenjë të fatit dhe të shpirtrave binjak, por kërkon guxim për të qenë i vërtet me ndjenjat tuaja. Puna dhe paraja, promovimet, njohja nga eprorët dhe rritja e pagës janë të favorshme. Mundësitë financiare vijnë përmes karrierës suaj. Duhet të vendosni një vizion të ri dhe të jeni optimist, sepse puna juaj shpërblehet. Puna, fokusimi juaj në punë do të jetë i pamposhtur. Do të keni sukses në projekte që kërkojnë hulumtim, menaxhim parash ose transformim. Jini të gatshëm të merrni përgjegjësi shtesë, sepse fati juaj lidhet me punën e palodhur dhe detajet. Paraja, muaj shumë i mirë për financat. Mund të keni fitime nga burime të paparashikuara, si investimet e vjetra, komisionet ose zgjidhja e çështjeve financiare të përbashkëta. Menaxhimi i pasurisë afatgjatë është i favorizuar. Shëndeti. Do të ndjeni një rinovim të thellë të energjisë. Kjo është një kohë e shkëlqyer për të ndryshuar zakonet e vjetra dhe për të filluar një regjim të ri që përmirëson shëndetin tuaj mendor dhe emocional. Kujdes nga mbingarkesa e punës, dihet të mirëqenie ndjeni të harmonizuar fizikisht, sepse suksesi profesional sjell një ndjenjë të thellë të mirëqenies. Kujdes të veçantë duhet treguar ndaj shëndetit të eshtrave dhe kyçeve. Shmangni mbingarkesën e punës që çon në lodhje kronike. Ky ishte thelbi i fatit tuaj për tetorin. Peshorja, festoni dashurinë dhe ekuilibrin tuaj. Britsjapi, shijoni suksesin e merituar në karrierë. Shigjetari, përdorni optimizmin tuaj për të realizuar ëndrat e mëdha. Fati është në anën tuaj, por mos harroni. Veprimi është ai që e shndërron fatin në realitet. Nëse ju pëlqeu kjo dozë optimizmi dhe dëshironi të merrni më shumë udhëzime astrologjike çdo muaj, abonohuni subscribe në kanalin ton. Lini një pëlqim like dhe ndani këtë fat me miqtë tuaj. Shkruani shenjën tuaj në komente dhe na tregoni cila pjesë e parashikimit ju emocionoi më shumë. Ju urojmë një tetor të bekuar, plot fat dhe suksese të mëdha. Shihemi në videon tjetër.